Zonja dhe zotrin mirë mbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Top Channel. Përshëndetje të gjithëve, shohim bashkë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Përshkallëzimi I grevës së fermerëve në Greqi ka paralizuar transportin, madje sot ata bllokuan edhe doganën e Kapshticës. Ata do të mbyllin rrugët 2 orë në mesditë dhe 2 orë në mbrëmje deri të martën. Problemet janë shfaqur që sot në kufi ku kanë qëndruar në të ftohtë qindra shqiptarë që do të udhëtonin drejt vendit fqi. Policia arrestoi pas 3 javësh shqiptarin Klodi Lesi, I cili vrau bashkëshorten greke dhe mori me vete edhe një nga fëmijët e tij 4 vjeçar. Ai u gjet në një kasolle të braktisur në zonën e Halkidikis, 100 kilometra larg Selanikut. Autoritetet thanë se gjendja e të miturit është e mirë, ndërsa ndodhet nën kujdesin e psikologëve. Qeveria ka në plan që të zhvillojë energjinë e rinovueshme në 5 vitet e ardhshme. Ajo do të mbështesë investimet, I do të prodhojnë energji nga dielli dhe era me qëllim zbutje në varësisë nga hidroenergjia. Një përpjekje e tillë u bë edhe gati 9 vjet më parë, por protestat e ambientalistëve e lanë këtë projekt vetëm në letër. Termocentralet e korporatës elektronike në mënyrë të kreativuar banorët e zonës së Obiliqit. Keku ka vendosur filtra në oxhaqet e termocentraleve, por ato bllokohen gjatë natës me qëllim që të rritet prodhimi. Probleme janë shfaqur edhe në Prishtinë. Pjesa lindore e Shteteve të Bashkuara vdekjen janë prekur nga rreshjet që në zonën e Virginias kanë arritur në 102 cm. Transporti u pezullua edhe në New York, urat u mbyllën dhe të gjitha fluturimet u anulluan. I hedhim tani një vështrim më detajuar zhvillimeve kryesore. Përshkallëzimi I grevës së fermerëve në Greqi paralizoi transportin, madje sot ata bllokuan edhe doganën e Kapshticës. Ata nxorën në pikat kyçe 15.000 traktorë dhe sipas organizatorëve kjo situatë do të vazhdojë deri të martën. Fermerët që kundërshtojnë reformën e qeverisë do të bllokojnë rrugët 2 orë në mesditë dhe 2 orë në mbrëmje. Fermerët grek që kanë më shumë se një javë që protestojnë ndaj reformës së pensioneve dhe sistemit të ri të tatimeve që kërkon të aprovojë qeveria Tsipras, kanë vendosur që të bllokojnë 2 orë në mesditë dhe 2 orë në mbrëmje rrugët kryesore të Greqisë dhe pikat kufitare të saj deri të martën. Duke mbajtur pranë 50 kryqëzimeve nevralgjike të rrugëve nacionale si dhe doganave mbi 15.000 traktorë, fermerët bllokojnë midis të tjerash 2 herë në ditë dhe doganën e Kristalopigjis në pikën kufitare të Kapshticës. Mbi 350.000 grek që deklarojnë si aktivitet të tyre bujqësinë apo veterinarin vlerësojnë se projekti I ri I pensioneve dhe sistemi taksave rrisin kontributet e tyre dhe I gjunjëzojnë ata ekonomikisht, ndërsa përfaqësuesit e tyre akuzojnë kryeministrin Tsipras se të tjera u kishte premtuar 3 vjet më parë si lider I opozitës. Njerëzit e besuan Syrizën, I dhanë një shans të dytë të formonte një qeveri përsëri pas kontrolleve të kapitalit dhe qeveritarët të vetëm gjë që bën ishte një plan për të zhdukur sektorin primar. Nëse këto janë politikat e tyre dhe mendojnë se mund të detyrojnë fermerët të braktisin tokat e tyre, I kanë bërë gabim llogarit. Në disa raste, kur deputetët e Sirizës kanë shkuar në pikat ku fermerët kanë bllokuar rrugët, janë krijuar situata të tensionuara dhe janë dëbuar pothuajse me dhunë nga bujqit. Fermerët janë goditur veçanërisht edhe nga disa reforma të tjera si rritja e taksave në plerat kimike, në ushqimet për baktit apo dhe tek heqja e uljes së çmimit të karburantit për ta. Nga ana e saj, Ministria e Punës thotë se më shumë se 80% e tyre deklarojnë të ardhurat vjetore më pak se 5.000 euro, shifër që deri tani linte ata jashtë taksave që paguanin pjesa tjetër e popullsisë. Ndërkohë që shteti grek kontribuon në rreth 90% të pensioneve që marrin fermerët, qeveria nën presionin e kreditorëve ka rritur tatimin për ta, kontributet për pensionet dhe ka vënë taks mbi subvencionet që ata marrin nga Bashkimi Evropian. Qeveria thotë se është fleksibël ndaj ndryshimeve në sistemin e pensioneve, por thekson se pa reforma, fermerët do të mbeten pa pension. Vetë kreu I qeverisë Aleksis Tsipras ka deklaruar se është I hapur për dialog me ta, por përfaqësuesit e tyre shprehen se nuk diskutojnë nëse kryeministri nuk anullon tërësisht projektligjin. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Problemet e para të grevës së fermerëve grek janë shfaqur që sot në pikën kufitare të Kapshticës, ku janë bllokuar shumë shqiptarë që kishin planifikuar të udhëtonin drejt vendit fqinj. Korrespondentja jonë në Korçë thotë se ata kanë qëndruar në të ftohtë, ndërsa e njëjta situatë u përsërit edhe në mbrëmje. Pika e kalimit kufitar të Kapshticës sërish është përballur me radhë të qytetarëve shqiptar. Edhe pse është kthyer në fenomenin që karakterizon zakonisht çdo fest, shkak të herë është greva e fermerëve, e cila ka sjellë edhe bllokimin e lëvizjes së qytetarëve në kufi. Mes tyre gra fëmijë të moshuar kanë qëndruar në të ftohtë në mesditën e së dielës në pritje të hapjes së rrugës në anën greke.
Po ja po thonë se ka greu në gregu. A e dini sa do të prisni? Na ka thënë një fare, ne vetëm nuk e di. Po që na ftohet nuk rrihet. Që na shumë ftohet. Do rri ftohet derisa të hapet rruga, çfarë bën? Nëse të mushë mendja drejt. Çfarë bën? Problemi ka. Ku dim ne tani erdhën ato. Buza thonë që ka grev dogana greke. Si sa ashtu as njoftim as e përgjaj. Mbledhet populli, vjen këtu, prim në akullit, minus 10 sa ashtu, nuk e di fare. Me kalamat vogël, çfarë bëjmë? A ju kanë dhënë sqarime çfarë? As një çik fare. Hiç. Është shqetësuese për ju? Po si s'është? Me kalamat vogël pa shiko. Shumë, jo pak. Tani na zbritën për autobusin me prit tani. Ku dim no? Dim as i gjum. Sa thonë as i gjum, vesh na pritni këtu. Prej momentit kur greva ka nisur në shtetin grek në pikën kufitare të Kapshticës, janë krijuar radhë të gjata automjetesh, ndërsa duket se kjo situatë do të përsëritet paktën 2 herë në ditë deri të martën. Policia arrestoi pas 3 javësh shqiptarin Klodi Lesi, i cili vrau bashkëshorten e tij greke dhe mori me vete edhe një nga fëmijët e tij. Ai u gjet në një kasolle të braktisur në zonën e Halqidiqis, 100 kilometra larg Selanikut. Autoritetet thanë se gjendja e të miturit është e mirë, ndërsa ndodhet nën kujdesin e psikologëve. Pas 18 ditësh në kërkim, forcat greke të policisë kanë arrestuar shtetësin shqiptar James Claude Lesi, i cili 3 javë më parë kishte vrarë bashkëshorten e tij greke 42 vjeçe, me të cilën kishte qenë në prag divorci. Ai ka qëndruar i fshehur gjatë gjithë kësaj kohe në një kasolle në një ullishte të braktisur, derisa banorët të zonës e kanë parë dhe kanë njoftuar forcat e policisë. Me vete ai ka pasur dhe një prej fëmijëve të tij, djalin 4 vjeçar, të cilin e ka rrëmbyer pasi ka gjuajtur disa herë me thik gruan e tij. Krimi që ka tronditur Greqinë dhe ka qenë temë e parë në gjithë mediat greke për disa ditë me radhë ka ndodhur në fshatin Ormilje të Halqidiqis, 100 kilometra në lindje të Selanikut. 34 vjeçari shqiptar që është divorcuar 3 muajt e fundit nga bashkëshortja e tij greke dhe kanë pasur konflikte për ndarjen, ka hyrë në shtëpinë ku banonte viktima dhe 2 djemtë e tyre të moshës 4 dhe 6 vjeç dhe e ka vrarë atë para syve të tyre. Autori, pasi ka marrë vetëm një prej fëmijëve, është larguar në fillim në këmbë nga vendngjarja dhe më pas është zhdukur. Menjëherë ka filluar një operacion për kapjen e tij në gjithë zonën e Halqidiqis, si dhe në pikat kufitare me Shqipërinë, ndërsa familjarët e viktimës luteshin që të paktën mos pësonte gjë djali i vogël që kishte marrë me vete. 34 vjeçari shqiptar i fshehur ka komunikuar edhe me një prej juristëve më të mirë të vendit, por ai ka vënë kush që nëse donte ta përfaqësonte në gjyq, duhej më parë të dorëzonte djalin e tij. Arrestimi i tij nga policia e Poligjeros në Halqidiqi është bërë ndërsa shpresat për kapjen e tij kishin filluar të veniteshin. Sipas organeve greke, gjendja shëndetësore e fëmijës është e mirë dhe menjëherë i është nënshtruar ndihmës së psikologëve. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Ky është Top Channel. Kryeministri Edi Rama dhe Ministri Shëndetësisë Ilir Beqaj ishin në Berat për të inauguruar repartin e kardiologjisë, ku do të trajtohen rreth 500 pacient. Zoti Beqaj tha se objektivi i ministrisë që ai drejton është mbulimi i të gjithë territorit me shërbim kardiovaskular. Në kulmin e akuzave të Partisë Demokratike se kanë shndërruar shëndetësinë në një biznes klientelist dhe korruptiv, Kryeministri Edi Rama dhe Ministri Shëndetësisë Ilir Beqaj janë shfaqur së bashku në spitalin e Beratit. Qëllimi ishte për të nxjerrë në pa përmirësimin e shërbimit në repartin e kardiologjisë, ku llogaritet të shërbehet për rreth 500 pacientë, të cilët nuk do të jenë më të detyruar të shkojnë në qendrën spitalore të Tiranës. Është një risi për qytetin e Beratit sepse plotson diagnozën e smurëve kardiak dhe ata nisin thjesht për ndërhyrje, për të përcaktuar gradën e sëmundjes. Sepse jo të gjithë kanë nevojë për të shkuar. Kjo i minimizon edhe ato mbi ngarkesat që krijon në qendër. Janë aparatet më të reja që zgjidhin problemin e kinetikës dhe të gjithë formacioneve anatomike të zemrës, si dhe valvularëve. Domethënë, shqyr që arritëm kësaj dite, arritëm të fitojmë aparaturat më të kohës. Investimi i kryer në repartin e kardiologjisë për instalimin e aparaturave të reja kushton 5.9 milion lek, por kryeministri Rama hoqi dorë nga protagonizmi për t'ia lënë ministrit Beqaj të gjithë meritën e ndryshimit që ai përshkroi në fushën e shëndetësisë. Çdo javë rreth 10 të smur detyrohen të shkojnë në Tiranë ose ta bëjnë privatisht duke paguar me lekë në dorë. Këtë vit 500 vet do ta marrin shërbimin në këtë spital publik në Berat, shmangur kohën që harxojnë, shpenzimet, po edhe ne do të na lehtësojnë në Tiranë sepse do të vazhdojmë kemi shumë pak ngarkesë. Si ky kabinet ka sot në të 11 spitalet rajonale të Shqipërisë dhe në 3 poliklinika të Tiranës. Domethënë, praktikisht kur filluam para ditës që nuk ishte fare, dhe sot sëmundjet kardiake që kanë barën më të madhe të sëmundshmërisë dhe që janë në fokusin e angazhimeve tona,
janë në vëmendje edhe me diagnostik sa më pranë qytetarëve. Ministria e Shëndetësisë thotë se objektivi i saj është mbulimi i të gjithë territorit me shërbim kardiovaskular nëpërmjet fuqizimit dhe modernizimit të spitaleve rajonale. Partia Demokratike denoncoi sot atë që cilësoi skem të mirëfillt korruptive të kryeministrit Rama me stadiumin Qemal Stafa. Zëdhënësja e re e Partisë Demokratike tha se Edi Rama kërkon ta kthejë stadiumin kombëtar në një qendër të madhe tregtare për vete dhe miqtë e tij. Opozita i bëri thirrje biznesit që të mos bëhet pjesë e kësaj loje, pasi kur ajo të vijë në pushtet do të anullojë këtë projekt. Partia Demokratike lajmëron të interesuarit dhe sipërmarrësit që janë thirrur të bëhen pjesë e këtij plani korruptiv dhe financiar të Edi Ramës se ne nuk e njohim. Do të anullojmë menjëherë këtë projekt hajdutërie, sapo shqiptarët të na vojsojnë drejtimin e vendit. Është në riskun e tyre personal dhe në përgjegjësinë e tyre nëse hedhin para në një projekt që Edi Rama kërkon ta trajtojë si pronën e tij. Një projekt që do të hidhet poshtë nga Partia Demokratike. Partia Demokratike është në favor të një stadiumi serioz, sipas të gjitha standardeve olimpike moderne, ku prioritet do të ketë loja, sporti dhe spektatorë, dhe jo klientela e kryeministrit që kërkon të zaptojë hapësirat fitimprurse të impjantit më të rëndësishëm në vend. Do të ketë stadium për futbollin e për sportet e tjera, dhe jo stadium për bizneset e Edi Ramës për të majmur ai dhe miqtë e tij. Qeveria ka në plan që të zhvillojë energjinë e rinovueshme në 5 vitet e ardhshme. Ajo do të mbështesë investimet që do të prodhojnë energjinë nga dielli dhe era me qëllim zbutjen e varësisë nga hidroenergjia. Një përpjekje e tillë u bë edhe gati 9 vjet më parë, kur qeveria e kohës dha leje për ndërtimin e disa parqeve, por protestat e ambientalistëve e lanë këtë projekt vetëm në letër. Shqipëria prodhon 100% të energjisë nga burimet ujore, por kjo sasi nuk plotëson të gjithë nevojën e brendshme për konsum, e cila kompensohet përmes importit. Në një plan që parashikon se si do të zhvillohet energjia e rinovueshme në 5 vitet e ardhshme, qeveria ka planifikuar të mbrojë investimet që do të kryen për të prodhuar energji nga dielli dhe era, për të zbutur varësinë nga hidroenergjia, e cila sot është ndikuar nga luhatjet e shpeshta të klimës. Për herë të parë parashikohen kapacitetet e reja me skema mbështetëse për burimet eolike dhe fotovoltaiket, duke përfshirë projekte të reja të cilat ka pasur shumë interes për sidomos për prodhimin nga, duke qenë se ne jemi një vend jugor, për prodhimin e energjisë nga fotovoltaikët me projekte si për autoprodhues, për konsumatorë të cilët duan të prodhojnë energjinë vetë nga burimet e rinovueshme, pra nga fotovoltaikët, pra do garantohet blerja për 50 MW dhe për burime nga prodhimi me erë janë 30 MW të rinj shtesë. Por cila është formula që do të përcaktojë çmimin me të cilin shteti do të garantojë këtë sasi energjie dhe a do të reflektohet në kosto? U bë qartë sasia që do merret, por problemi mbetet te çmimet. Ne po shikojmë disa opsione dhe njëra nga ato mund të jetë për në kuadër të hapjes së tregut, do jetë që e gjithë sasia të shkojë në treg dhe shteti të garantojë diferencën, pa krijuar atë endek që është krijuar deri tani në reflektimin e kostos së blerjes së energjisë nga burimet e rinovueshme në tarifën për konsumatorët, por do reflektohet duke mos krijuar më atë endek për kompaninë kesh. Përpjekjet për të rritur burimet e energjisë të prodhuara nga burime të pastra kanë nisur më herët. Gjatë viteve 2007-2008, qeveria dha leje për ndërtimin e disa parqeve që krijonin energji nga era, madje fushata nuk kurseua zona turistike, siç ishte rasti i gjirit të Karaburunit, për të cilin pati protesta masive nga shoqatat ambientaliste. Por që atëherë, energjia e erës mbeti projekt në letër, duke mos u realizuar kurrë, përfshirë edhe projekte të tjera energjetike. Termocentralet e korporatës elektroenergjitike janë docit më të mëdhenj të ajrit në Kosovë. Në mënyrë të veçantë, pasojat i vuajnë banorët e zonës Obiliqit. Keku ka vendosur filtra në xhaqjet e termocentraleve, por ato bllokohen gjatë natës me qëllim që të rritet prodhimi, ndërka që ajri i ndotur ka përfshirë dhe Prishtinën dhe tejkalon dukshëm standardet e Bashkimit Evropian. Pak kilometra larg kryeqytetit janë termocentralet e korporatës elektroenergjetike të Kosovës, si ndotësit më të mëdhenj të ajrit në këtë zonë, ndërsa pluhuri i liruar nga to mund të vërehet edhe me sy të lirë, veçanërisht në ditë dimri, kur ky pluhur krijon një shtresë të zezë mbi borë.
Banorët e Obiliqit janë ata që më së shumti vuajnë pasojat nga këto termocentrale që japin energji Kosovës, të cilat sipas tyre janë dhe vdekjeve të parakoshme të banorëve të zonës. Ne jem lagje ma e ndotur në Evropë, besoj. Jo në Kosovë, po në Evropë. Që ta shfreke kem këtë pëshin që vdeq prej tumorit 52 jetë. Se cilë prej neve po vdesëm qëto prej tumorit. Ka sëmundje shumë ndryshme. Shamë kancerit e frimari, se ka shumë sëmundje ndryshme që shkaktojnë për dy termocentrale. Nuk merë këtë gjë kërkush në ndërmole as komuna, as qeveria, as senat. Edhe pse KEK ka vendosur filtrat në oxhaqet e termocentraleve, ko pas kohë prej tyre del të me ngjyrë. E kjo sipas një punëtori të KEK-ut, i cili nuk deshi të flas para kamerave, ndodh pasi fiken filtrat në mënyrë që të rritet prodhimi. Sipas tij, filtrat fiken kryesisht gjatë natës në mënyrë që mos të vërehet nga banorët. Këto termocentrale për shkak të distancës së vogël ndotin edhe ajrin e kryeqytetit Prishtinë. Ndotja madje mund të shihet qartë në ditë me mjegull, e cila e mban të bllokuar shtresën e grimcave të papastra në ajër. Komuna e Prishtinës nga 21 dhjetori ka filluar një projekt për matjen e ndotjes së ajrit në 6 pika urbane të kryeqytetit. Gjithsesi janë 10 parametra që ne i matim, me thonë kryesisht ka te kalime në këto 2 parametra, janë është karbon monoksidi dhe karbon dioksidi. Posaçërisht ka te kalime në këto 2 parametra në ato pika kulminante, prej orës 12 deri në orën 1. Dioksidi dhe monoksidi i karbonit, po edhe dioksidi i sulfurit. Pa dyshim janë emitime shumë të rrezikshme në ajër, të cilët ndikojnë direkt në shëndetjen e njerëzit, posaçërisht në organet frimare edhe në mushkëri. Sipas Bektashit, një tjetër ndotës që nuk duhet neglizhuar në Prishtinë janë edhe depot e hapura të mbeturinave. Për Top Channel, Dije Morina, Prishtinë. Pjesa lindore e Shteteve të Bashkuara është paralizuar nga stuhitë e dëborës. 18 persona kanë gjetur vdekjen, kryesisht si pasojë e aksidenteve, ndërsa mbi 85 milion të tjerë janë prekur nga rreshqet që në zonën e Virginias kanë arritur në 102 cm. Transporti u pezullua edhe në New York, urat u mbyllën dhe të gjitha fluturimet u anulluan. Me heqjen e ndalimit të qarkullimit të vendosur një ditë më parë në New York, makinat tashmë mund të lëvizin sërish nëpër rrugët e qytetit. Në të gjithë bregun lindor të Shteteve të Bashkuara ka nisur pastrimi i dëborës së lëshuar mbi këtë zona nga stuhia masive fundjavës që në rrjetet sociale ka marrë nofkën Snowmageddon e Snowzilla. Sistemi metros së Washington DC megjithatë do të qëndrojë mbyllur, ndërsa parashikohet një vazhdim i problemeve të trafikut ajror. Jonas u përplas në fundjavë me të gjithë forcën e saj në lindjet e Amerikës, duke paralizuar rajonin e duke prekur 85 milion njerëz. Të paktën 18 vdekje, shumica nga aksidentet rrugore janë regjistruar që nga e premtja për shkak të motit ekstrem. Me 10 mijëra shtëpi mbeten pa energji elektrike nga stuhia Mamuth, ndërsa bllokimet e trafikut që janë aq të mëdha sa në disa raste, siç ishin ato të raportuara të shtunën në Kentucky e Pennsylvania, zgjatën për plot 12 orë. Egërsinë e motit e ndjen sidomos zonat rurale të Virginias, se përballur me rreshtet e furishme të dëborës. Mbi 1000 përplasje makinash u regjistruan atje për shkak të kushteve të rëndura atmosferike. I njëjti shtet shënoi edhe 2 të vdekur nga hipotermia. 102 cm dëbor ranë në Content Berkeley e 90 cm në atë Morgan të Virginias perëndimore. 86 cm dëbor llogaritet të kanë rënë në Washington. Pas kalimit të stuhisë me përmasa historike, tani ka nisur puna për pastrimin e dëborës e nxjerrjen e makinave të bllokuara prej saj, përpara se shtresa e bardhë të fillojë të ngri. Borë pasruese do të punojnë pa pushim gjatë ditëve të ardhshme, ndërsa shumë njerëz të bllokuar për anullimit të fluturimeve shpresojnë të rifillojnë udhëtimin javën që vjen. Me mbi 1 milion ndjekës në Facebook, topvischannel.tv, faqja që ju informon për gjithçka. Aty ku ndajmë lajmet më të fundit, show-ut më spektakolar, ku argëtohemi dhe informohemi. Gjithçka ndodh në Shqipëri e në botë, vetëm një klikim larg. topvischannel.tv. Ornela është një vajzë nga Elbasani e cila vazhdon studimet për mësuesi, por që jetën e saj e ka të lidhur ngushtë edhe me kërcimin. 23 vjeçaria tregon se është paragjykuar për zgjedhjen e saj si kërcimtare
në disa lokale nate këtu në kryeqytet, por ajo ka vendosur të mos kthehet pasi ky kërcim i siguron të ardhurat mjaftueshme, por i falje dhe kënaqësi. Një histori e cila vjen nga gazetarja Klodiana Kapo dhe operatori Besfort Kryeziu. Kuriti çfarë nuk kupton? Është e shkruar në arabisht, vetëm Allahu, Zoti, mund të më gjykojë mua. Pse ke zgjedhur pikërisht këtë? Sepse është e lidhur me kërcimin. Dikur paragjykoheshe, tani kur është një ëndër nuk ka vend për paragjykime. E privilegjuar kur jam surprizë, se shkoj si surprizë e mbrëmjes. Menaxheri e para është për siguri. E dyta është ai që e gjen punën. Ai që kujdeset për gjetur punën, për të stabilizuar oraret. Në disa lokale jam në rrogë bazë. Në disa lokale jam çfarë hidhet, do me thënë pjesa e bakshishit që e quajmë ne të grupit. Në momenti kur unë kërcej, kam pas vetes 2 bodyguardët e lokalit. Ardhurat janë shumë të mira, janë fitimprur se goxha. Puna ime është që do jem mes qindra meshkujsh. Realisht që është xhelozia, po paragjykimi nuk e besoj. Të ka kufizuar apo jo? Jo, për momentin dashuria me vetëm është mami. Janë të shumta vajza shqiptare të cilat kanë zgjedhur të kryejnë këtë profesion, edhe pse një pjesë e madhe nuk duan të identifikohen. Mund të ketë dashur, mund të ketë shumë vajza, por për shumë arsye nuk bëhen publike, më kupton. Mund të kërcejnë nëpër klabe, por nuk duan të bëhen publike. Kjo pra tabuja e famshme, kjo mentaliteti, paragjykimi. Dhe si çdo të diel, do të ndjekim edhe vitrinën e librit. Aso kohë më dukej, madje të jemi sinqert zotëri, edhe tani më duket se Amerika vetëm shtirej. Si shoqëri nuk ishit të gatshëm të reflektonit mbi dhimbjen e përbashkët që ju bashkonte me agresorët tuaj. E izoluat veten brenda miteve të veçantive tuaja, të supozimeve për epërsinë tuaj, dhe këto besime përbënin bazën e sjelljes tuaj në arenën ndërkombëtare. Një Amerikë e tillë duhej ndalur, jo vetëm në interes të pjesës tjetër të njerëzimit, por edhe në vet interesin tuaj. Ky pasazh është shkëputur nga libri me titull Fundamentalism pa dashje, me autor Mosin Hamid, një libër zonja Berhami që tregon jetën e një pakistanezi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës menjëherë pas ngjarjeve të 11 shtatorit. Shembet bota, por shembet edhe bota e brendshme e këtij individi. Si përballet ai? Cila është revolta e tij? Është një libër, siç e kanë cilësuar, ekstrem për kohëra ekstreme, për të huazuar fjalët e Bushit kur shpallën luftë. Është eksaktësisht kjo. Është një çike vështirë për të kuptuar në fillim, sepse kemi këtë personazhin që është jo tamam i amerikanizuar, po do të amerikanizohet, do të përkas. Ai vjen nga një fakultet shumë i mirë, është i dashuruar, ka gjetur një punë shumë të mirë, dhe papritur ndodh 11 shtatorit dhe bota e tij ndryshon 180 gradë. Dhe deri në fund të librit, dhe kjo është bukuria dhe zotësia e autorit, nuk arrim ta kuptojmë psen e vërtet. Kanë disa arsye secili e përjeton në mënyrë të ndryshme. Mendoj unë shqiptarët, dhe unë personalisht, po shqiptarët shumë nga lexuesit si popull emigrantësh, do ta kuptojnë sepse mesazhi kryesor i librit është pikërisht ky. Disa vlera janë themelore dhe bëhen pjesë e qenies tonë edhe pa dashje. Dhe këto vlera jo gjithmonë udhtojmë me ne, nuk arrim t'i marrim me vete kur ne shpërngulemi, kur ne shkojmë gjykundi. Si arrin të përballet Çengizi me këtë botë paragjykimesh që bien mbi të, por edhe me shumë individ të tjerë si puna e tij? Mendoj unë se të gjitha ata që kanë qenë emigrant e kanë ndier veten e tyre herët avon të përballur me përbuzjen dhe me paragjykimin, dhe Çengizi, ky personazh kryesor, është jashtëzakonisht emblematik në këtë, në kuptimin që për herë të parë e shohim këtë përbuzjen që pasoi ose themi masat që u morën në Amerikë ndaj të huajve, ndaj atyre që ishin të dyshuar. E shohim nga pikpamje të dyshuarve dhe kuptojmë që jo të gjitha këto masa ishin të justifikueshme, jo të gjitha këto masa janë njerëzore, dhe kjo lloj mizorie nuk ishte e nevojshme për t'ju përgjigjur asaj mizorisë së parë që me siguri e tmerrshme që ishte 11 shtatori.
Krahas këtyre niveleve të leximit, pra faktit të qenit i huaj apo vlerave që përcjell një shoqëri e caktuar si ajo amerikane, ka dhe një linjë të tretë në këtë roman, është një histori e bukur dashurie mes një amerikaneje dhe një pakistanezi. E vërteta është që historia e dashurisë është misteri i madh i këtij libri, sepse të gjithë ata që e lexojnë, në fillim mendoj unë leximi i parë është një drame shoqërore, të cilën e kemi përjetuar të gjithë, prandaj edhe libri tërheq kaq shumë, na kujton, është e çuditshme, të gjithë mbajnë mend se kur kanë qenë ditën që morën vesh ose çastin që morën vesh që ndodhi sulmi i dy kullave mjake, por historia e dashurisë është jashtëzakonisht prezente në libër dhe të ngelet nën lëkurë. Ndjen një trishtim të jashtëzakonshëm, në fillim ndjen shpresë, pastaj ndjen një trishtim që kjo histori e dashurisë nuk po shkon aty ku duhet, dhe mendoj unë, dhe ky është interpretimi im vërtet personal, qëllimi i autorit ka qenë që të mundohet të jap shpresë dhe të jap shpresë në një emër të përbashkët që gjithmonë është diskutuar si zgjidhja e problemeve të botës, që është dashuria. Një ftesë për lexim për fundamentalist pa dashje nga Mosin Hamid, sjell në shqip nga Ilir Baxhi. Faleminderit. Faleminderit juve. Dëshironte që figura e protagonistit të ishte një personazh tipik i të gjitha kohërave, ai i konformistit, një individ që humbet vlerat morale dhe lirinë individuale dhe që kërkon të shlyejë një krim me të tjera krime, duke u shndërruar në një vrasës gjak ftohtë. Qëllimi im ishte të shkruaja një vepër ku të interpretoja intelektualisht fashizmin, duke rrëmuar thellë në ndërgjegjen e një borgjezi, shkruante Alberto Moravia për romanin e tij Konformisti, sjell tashmë në shqip nga Klara Kodra. Ai borgjezi ishte Marcello Clerici, i shënjuar nga vrasja në fëmirinë e tij e një burri që donte të abuzonte me të, e që rritet me makthim për të qenë me çdo kusht një njeri normal. Evolucioni i Marcellos, funksionari i shërbimeve sekrete fashiste, zbërthehet përmes degradimit të tij dhe shoqërisë ku jeton, gjatë periudhës së fundit të sundimit fashist dhe nisjes së luftës së dytë botërore, duke e shndërruar veprën në një analizë psikosociologjike të rrënjve të fashizmit. I shkruar menjëherë pas luftës dhe i botuar në vitin 1951, Konformisti, romani i tetë për autorin, ngjalli shumë debate në Itali. Kishte nga ata që e akuzuan Moravin për skematizëm të rrëfimit, ambiguitetin me të cilin trajtonte vitet e fashizmit, për mungesën e qartësisë dhe parimeve morale e politike, apo për një farë qasje pornografike të pamohueshme në shumë vepra të autorit. Një fëmijë është zhdukur në një park në periferi të Romës dhe jo shumë larg vendit ku është parë për herë të fundit, gjendet e vrarë edhe nëna e tij. Dy detektiv që përpiqen të zbulojnë këtë krim të dyfisht, ku njeriu i parë mbi të cilin bien hijet e dyshimit është i shoqi i gruas. Por Colomba Caselli dhe Dante Torres shumë shpejt e braktisin këtë pistë timi. Dante, personazhi më i spikatur në romanin Vrite babain, me autor Sandrone Dazier, shkrimtar dhe skenarist shumë i njohur italian, gjithashtu është rrëmbyer kur ishte fëmijë dhe